Në politikë është shumë e rëndësishme këndvështrimi, pra çfarë pozicioni Z për të kuptuar situatën. Fatkeqësisht ne shpeshherë kemi këndvështrimin e gabuar, sepse shohim zotin Rama dhe zotin Berisha si dy armiq. Unë preferoj të shoh si dy kolegë. Dhe sigurisht si kolegë kanë ato grindjet midis tyre, mirëpo mbi të gjitha kanë interesat përbashkëta. Qofse ata i shohim si kolegë me interesat përbashkëta, e kuptojmë edhe ujdinë e fundit midis tyre. Cilat interesat e tyre të përbashkëta? Atyre duhet një kontroll i plot mbi partitë e tyre. Për katse, si kushti për një kontroll plot mbi shtetin, pasi ta marrin pushtetin. Kontrolli plot mbi partin, kontrolli plot mbi shtetin, ortak pasaj me drejtat plota me oligarkët për të ndarë pasurinë e përbashkët. Ky është në thelb interesi i përbashkët i zotit Rama dhe zotit Berisha. E sigurisht, zoti Rama dhe zoti Berisha nuk i interesoi listat e hapura, sepse listat e hapura nuk kuptojnë në ato parti një minimum fladi, s'po e quaj demokratik, po e quaj kështu pluralist. Një lloj kështu gare të brendshme, mundësia që deputetët, pavarësisht se në të gjitha rastet do të futen listë me firmën e kryetarit, renditja nuk do të ishte sipas preferencave të kryetarit. Gjithë diskutimin për listat e hapura në këndvështrimin tim është i rëndësishëm, gjithmonë kur flasim për partitë e vjetra, sepse konsiderohet një lloj elektroshoku për të sjellur në jetë sa parti që janë vdekje klinike prej dekadash. Pa PS-ja dhe PD-ja janë vdekje klinike nga pamja demokratike, nga pamja organizimit brendshëm demokratik. Aty nuk vlen asgjë përpos vullnetit të kryetarit. Dhe në këtë kuptim, propozimi për listat e hapura është parë gjithmonë si një mënyrë, thash si një ndërhyrje nga jashtë, si një lloj elektroshoku që do të trazojë pak ujërat brenda për brenda partive të mëdha për të mundësuar një minimum gare dhe konkurrueshmërie. Mirpo, un prap nuk kam shpresë edhe me listat hapura ato parti do mund të ngjalleshin do farsoj. Ato janë të vdekura në të gjitha rastet, edhe sikur të ishin lista tërësisht hapura, ato jo, përsëri, le të themi. Tu nuk kam ndjenjë mendim arin, sepse ka ndodhur e kundërta. Çfarë ka ndodhur? Ato dy parti kanë drejtuar vendin për 35 vjet, kanë bërë çka kanë dashur këtu. Ndërkohë, dhe këto që janë quajtur parti të vogla, i kanë marrë ja për shembull sot dëgjonja në një televizion Fatmir Mediu. Zotin Fatmir Mediu, i cili tha, "Un votova kundër kësaj ta, por ai do të jetë te koalicionet." Dhe atje gjithmonë me koalicionet, merë ato votat e veta dhe vazhdojnë aty. Deputeti ku vëndit të pazari që bënë dhe fotografi për katë se në brënda koalicionet e bashkuara dhe vazhdojnë. E vjetra edhe më të mëdha, po po them, për mendimin tim. Këtu e hani ju mendoj unë të parët. Ato parti, unë nuk jam aq i sigur, ato parti janë të vdekura politikisht, janë të vdekura demokratikisht, në këtë kuptim as listat e hapura nuk do të ngjallin. Ana sjelltas, qikoni, partit që nuk do të marrin me siguri një treta, si sta panoja, të deputetve në një qarë, praktikisht listat janë mbyllura. Për çdo parti tjetër, listat janë praktikisht të mbyllura. Mirë, po kjo nuk do të thotë që nuk ka jetë demokratike dhe nuk ka struktura. Së më marrë rasin e Lëvizjes Bashkë. Lëvizja Bashkë, pavarësisht se listat janë të mbyllura, do të ketë një proces brendshëm demokratik që do të vendosi emrat listë dhe renditjen listë. Listat e hapura shërbejnë për demokratizuar një parti që nuk është demokratike. Një parti që është demokratike, ka vende në botë sa duash që s'kan listat hapura dhe partit janë demokratike dhe sistemet politike janë demokratike. Ti po thua tani, këta me zihet që demokratizuan partit, ti kërkon që këta të demokratizojnë në partit që... Unë nuk kam shpresë të këta dhe asë... Me listat e hapura demokratizojnë këta partit? Më duhen ata, po po them që... Pavarësisht se listat janë mbyllura, ose se edhe në Britaninë e Madhe listat e mbyllura janë, çfarë tepër. I vendos, ku diu, strukturat e partisë, kandidatin aty majoritar dhe fiton. Ishte Jeremy Corbyni, nuk e pranonin elita e partisë, pavarësisht se antarët laburistë, asaj zonës të zgjedhore e kërkonin. Doli i pavaru, fitoi. Bërën, nuk është e domosdoshme për një parti që është mirëfilli demokratike, nuk është e domosdoshme lista e hapur për funksionuar siç duhet. Dhe unë kam thënë disa herë, po marr rastin e Lëvizjes Bashkë, unë i dashuriulli nuk do të jemi i pari në listën e mbyllur të Lëvizjes Bashkë. Dakord? Unë nuk e di sa ti do jem, do ta vendosin strukturat e Lëvizjes Bashkë, po unë nuk do të jem i pari. Ka gjë unë kam dorë për të thënë jo. Edhe për treguar që një parti mund të funksionojë demokratikisht e mund të jap shpresë për shoqërinë pavarësisht se listat janë të mbyllura. Këta që e gatuajnë këtë çorb e kanë gatuar thjesht për të mbijetuar një ditë më shumë për veten e tyre dhe për të sheshuar ato kontradikta meskine që kanë brenda partive të tyre. Këtë duhet të them, për mua çështja e listave të hapura ose të mbyllura është komplet e parancishme në kuadrin e bashkëpunimit me partitë tjera. Fare. Për mua e vetme gjë që ka rëndësi është parimet, qëndrimet politike, programet politike. Qofse ne bijem dakord për këtë gjë, unë jam gati të shkoj fundit i listës. Do të thonë, për mua nuk është hajde bëjmë një aleancë VIP-ash, edhe kush merr një vot më tepër të futen në parlament, se qëllimi im
Në jetë nuk është si të futet parlament me zor, po si të çoj përpara idetë mia. Në këtë sens, për mua nuk ka rëndësi në bashkëpunim nëse do të ketë lista të hapura apo të mbyllura. Kjo ka të bëjë me egon e kryetarëve të partive që duan me çdo mos dhe me çdo kusht dhe qëllim jet kanë vetëm këtë gjë, më kupton? Shumë idealiste është kjo. Po më por unë kush e shoh politikën? Politikën e shoh në kuadrin e çuarjes përpara të ideve, përfaqësimit të interesave të shtresave të gjëra, kupton? Kjo pastaj alianca si të jemi çik më komod ky me këtë e me atë. Tani, për mua nuk është rëndësishme fare. Deputet nuk është privilegj, është përgjegjësi. Përgjegjësinë te partia jote, nëse njerëzit besojnë ty, e ke ti për ta çuar në parlament. Njerëzit do të besojnë partisë bashkë me mua. Duke sigurisht, do të duket sigurisht privilegj. Mos jo mua, betoni, duhet i besojnë partisë, programi, grupi drejtues, unë të votoj ty personale. Pra, Andi Bushati ka votuar ty personalisht. Dhe unë duhet ta bind Andi Bushati që mos votoj thjesht mua, se unë nuk mendem i ditë. Dëgjoj përgjegjësia. Lëvizjen bashkë edhe frymën e lëvizjes bashkë. Mos e trajtosi privilegj. Nuk është privilegj, deputet. E diskutueshme. Zoti Zoti Arlindë diskuton. Si përpara elektoratit tënd. Edhe për vendin ku jetojmë ne, sepse shumë e diskutueshme kjo. Japim do drejtë se kohë. Bëhet dhe bëhet në parlament. Ati që mendon që unë jam me panon në këtë. Për të marrë privilegje. Bëhet kjo zotërisht për të qëndruar asaj kohë tjetër i ka. Tani do të kalojmë për shkak të kohës, Ne do të kalojmë te problemi. Si do shmangë? Jamin kishën. Jo mos vetë unë deputet, po ti do vesh mëlla. Pak a shumë. Do vetë nëse më voton. Po ti pra e pra populli lëvizjen bashkë. Di themi gjë. Problemet e thella demokracisë nuk zgjidhen me zgjidhje teknike. Jemi kapur me një gjë krejtësisht parancore. Formale, por si për fatin që ata përfitojnë dhe përgjigjet formale. Si për fatin e mëzit, që kryetarët e partive dominojnë partit, kjo është e padiskutueshme, nuk ka nevojë as për këtë ligj, as për ligje të tjera. Ne po kapemi me gjëra teknike, sepse shpresojmë gjithmonë, nga që nuk zgjidhin problemin politik, shpresojmë që do bëjmë një ligj, një ndryshim, një reformë dhe kjo do na zgjidhë. Është njësoj si reforma drejtësi. Pra nuk ne mundohemi që në mënyrë teknike. Neritan, është hap mëdha, nuk është patë. Po Hoxha me ligje. Formalisht e kishte. Po hapi çdo gjë më ligjet. Edhe Hoxha formalisht e kishte. Ktu një ligj, këtu reforma drejtësi. Preçi një fjalë dhe e mbylli. Askush nuk do votoj. Preç mulla janë, po se vetë muri kështu blok më burr. Preçi një fjalë dhe e mbyllim, kalojmë te Kongresi Partisë Socialiste. Po, preç tu opi. Një fjalë. Kishte 2-3 vjet që ishte përgatitur për një ndryshim. Dhe gjithë habia, indignata, ka revolt në publik. E dini që ka revolt për këtë. Shikoni rrjetet. Po, kam tani doktorin sistemi zgjedhor. Kto i shkret do mbajë partinë tani. Janë mbyll sepse publiku e percepton pak më thjesht. Ne po prisnim, çfarë po prisnim? Se gjithë po thonin da Partia Demokratike, gjithë Partia Demokratike, edhe kjo dhe ajo, kishin 2-3 vjet që predikonin hapin e listës, do shkojmë me listën të hapur. Hapja e listës është një kusht i panegocueshëm për ne etj. Tani fal minutë. Publiku po priste, pa pritur. Pe... Jo vetëm si dhan këtë, por bën një listë teledash që krijon një dhomë. Pe gjithë ata deputet të pashëm, të pamshëm. Ne vaja dhan. Pamshëm. Deputet dhe deputete të pamshëm që vrapuan te doktori tani. Po, tjetër, vetëm për të futur në listë. Nxit... Dhe ai të mos e shfrytëzonte këtë, vetë ajo Fri Berisha si bluza e Mbappé. Edhe Fri Berisha tani që është vendosur dhe Mbappé do bëhet ajo tani. Ta shikosh tani të gjithë. Leo Messi dhe Kylian Mbappé dhe Fri Berisha. Edhe ata mund ta vënë këtë bluzë. Ylli, edhe Mbappé mund t'ia shikosh bluzën e Saliut.